mbajtur sot në Tiranë parade e komunitetit LGBTQ+. Ndonë se nuk është jo të favorshme për shkak të shiut, pjesarët e këtij komuniteti marshuan përgjatë bulevardit Dëshmorët e Kombit për të kërkuar të drejtat të barabarta me pjesën tjetër të shoqërisë. Në mbështetje të LGBTQ+ ishin edhe ambasadori i Britanisë në Tiranë si dhe ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë. Çdo njëri duhet të jetë në gjendje të dashurojë këtë që dëshiron. Ne jemi këtu që të tregojmë mbështetje për njerëzit që dashurojnë ndryshe. Shqipëria është një vend fantastik dhe mikpritës, por gjithashtu duhet të jetë tolerant dhe pranues, në mënyrë që të gjithë, përfshirë dhe turistët e huaj, të jenë vetvetja. Ne duam ta bëjmë Shqipërinë më të hapur, më inovative, më gjithëpërfshirëse, të pranojmë që edhe pse jemi të ndryshëm, mund të jetojmë në harmoni. Kjo është edhe moto e BE-s, të bashkuar në diversitet. Disa ditë më parë në Tiranë dy vajza kurorëzuan jo zyrtarisht martesën e tyre, e para e këtij lloji në Shqipëri.